Situata vijon të jetë e rënduar në territorin e bashkisë Kolonjë, kështu është prehur nën kryetarja e bashkisë Kolonjë Brikena Ali. Si pasaj, ka pasur probleme në njësin administrative qririm për shkak dhe të territorit malor ku shtrihet kjo njësi, duke blokuar kështu edhe rrugët e fshatrave që përfshin kjo njësi administrative ku aktualisht banojnë rreth 150 familje. Tashmë prej 3 ditësh vijon puna nga ana e drejtorisë së shërbimeve për pastrimin e rrugëve kryesore, por edhe dytësore në çdo njësi administrative. Burime zyrtare bëjnë me dije se aktualisht po punojnë në njësinë administrative Leskovik, tek fshati Podë dhe Vrapsk. Sipas administratorës së njësisë Leskovik Ariola Guda, rrugët e fshatrave që përfshin kjo njësi janë të kalueshme, por me vështirësi. Gjithashtu po punojnë në njësinë administrative Barmash. Sipas administratorit të kësaj njësie Ermal Rustem, sot po punojnë tek rrugët dytësore në fshatin Bardhaj. Më problematike në këtë njësi kanë qenë fshatrat Mësiçkë dhe Novosel, të cilat janë pastruar 2 herë. Sipas kryetares të bashkisë Kolonjë Brikena Ali, sot do të ndërhyet edhe tek rrugët e bllokuara të fshatrave të njësisë administrative Çlirim. Për të përballuar situatën e krijuar nga rreshtet e borës, në bashkin Kolonjë janë duke punuar 4 fadroma, si dhe gjatë këtyre 3 ditëve janë hedhur rreth 1000 kg krip. Nga ana tjetër, burime zyrtare bëjnë me dije se ditën e djeshme nuk ka pasur probleme me furnizimin me energji elektrike.